Allahu Azza wa Jal në rëfen në Kurani Kerim dhe thot, nën kujdesja Allahu i ka, nën bikëqirje në Allahu të janë ata që besuan, ata që realizuan besimin e tyre. Pra le të ndëgjojmë Allahun Azza wa Jal, i qëri në rëfen Kurani Kerim dhe thot, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Për të dashurit e Allahu s'ka frik, s'ka frik në var, s'ka frik ditën e gjikimit, e as do t'jen të brengosur, të pikëlluar, pse e lon këtë dunja kalimtare. Pra o, ne jemi ata që kemi dëshirë të dim kush janë këta evliat e Allah. Allahu Azza wa Jall vazhdon në tregon dhe tët, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kush janë këta që nuk të t'ken frik? Kush janë këta që s'ka pikëllime dhe mërzia për ta? Thot Allahu Azza wa Jall, alladhina amanu, pra ata që besuan dhe batën dro, jo tutën Allah të zoqel, pra atë dhe realizuan urdhët e ti dhe undaluan në ndalesa që ndaloj Allah. Thot Allah a zoqel, thot lahum, lahum ul bushra fil hajatit dunja, kanë përgëzime në dunja, kanë përgëzime që do t'jeton jetë të kanëshme në këtë dunja. Allahu jetën e ti do t'ja ban të lumëtër, Allahu Azza wa Jall do t'ja kënaqësinin atyre, për shkak se janë bikëqirjen e Allahu, jenë në kujdesjen e Allahu, jenë në fortifikatën e Allahu. Për derisa ke publiku besimin tënë, je krenu me besimin tënë, e ke realizu dhe ke rujt besimin tënë, wa fil akhira la të bdile li kelimat illa, të vetëmit janë që meritojnë të përgëzon, të vetëmit janë që meritojnë nisht dhe prej anës Allah në dunja dhe në akhiret. Pra ta Allah u thotë në Kurani Kerim, Allah u ali o ledhine amenu, o ju që e deshtet Allah dhe Allah u azo që ju donë, për këtë arsie ju kanë gjerë për e rësirave në dritë. Allahu waliu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ilan-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut. Ndërsa ata të cilët u rebeluan e muhuan besimin, ato janë dashamir të shejtanit, janë dashamir të tagutit. Çka bën tagutët me to? Thot Allahu azza wa jall, e nëzërën prej dritës në rësir, pra do t'jenë banor të zjarit në ata për gjithmon. A me ndonë laj dashër musliman, që u dalove nga të qertë, i kushtove kujdes besimit tanë, i dhove rëndësit të mësojsh besimin tanë, të publikojsh, të realizojsh, të praktikojsh, të veprojsh me ta. A me ndonë se me ka që Allah e lam, jo le dhe të ndëshëm, të ndëgjojmë këta ditë të madhë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këlloj hadithit i thojnë hadithul qudsi, që do të thotë direkt Allahu i fletë robëve të vetë, edhe pse nuk ka Kur'an, po pejgamberi Allahu transmeton nga Allahu Azza wa Jall që Allahu këtë kanon, këtë zakon, këtë liq e ka zhripën dhe ja ka vonë obligim vetës ati. Thot për jameri sallallahu alaihi sallam, ka thonë Allahu Azza wa Jall, men adeli walien faqad adhëntuhu bil harb. A i cili ma urren, a i cili ma lufton një të dashurin tim, pra i cili besoj dhe kish frikë Allahun Azza wa Jall, thot men adeli walien faqad adhëntuhu bil harb. A i cili ma shqetson një të dashurin tim, dha i kam shpall luft ati.
Allah u azze o gjell ka shpallu me ata që jashtjetsojnë të dashurit e tyre, të dashurit të ti, të dashurit Allahut janë ata që besuan dhe patën tro Allahun azze o gjell. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që thot Allahu nuk më ka afru as kush më mirë dhe me vepër më të dashur se unë, se sa ajo që ja kam obligu atyre. Pra kjo ishte mishja Allahu. Ato që besuan janë bikëqirjen e Allahu. Kushten ton që t'i shqetson ata ka in luft me Allahun. Pra vetëm ne jemi ata që meritojmë të jemi evlijat e Allahu. Evlija Allahu nuk është ai cili tenton të shpik në dinin Allahu, që pretenton se din gajbin. Evlija i Allahu të është ai cili e ka realizu besimin, ka vepru me besimin ati dhe ka pas tro Allahun asë o qëll. Këto jenë ata nën kujtesin dhe bëgqirjen Allahu. Ata që besuan janë të vetmi që fitojnë gjennetin e pregaditur me dorën Allahu. Ata që besuan janë vetmi që meritojnë kënaqësin dhe pëlqimin Allahu. Thot Allahu azza wa jalla në Kurani Kerim: wal mu'minun wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd. Besimtar dhe besimtarët janë të dashur njani me qetrin, ja murone bil maruf o janë haun anil munker. Pra këshire vetën tona gjindësh në ta loj dashur thot unojnë në të mirë, ndalojnë nga keqja, o ju kimu në sëla, o ju tu në zëka, e mbalin namazin, e japin zekatin, wa yuti'un Allah wa rasulah, dhe respektojnë Allahun dhe respektojnë pejgamberin Allah. Thot Allahu azza wa jall: ulaika sayarhamuhum Allah. Këto janë të vetmi që meritojnë mëshirën Allah. O ti që gjindesh në mëkate, o ti që i dhënë Allahun dhe thua se Allahu falë shumë, Allahu mëshirën e ka të madhe. Ja pra Allah, azze o gjell në suratu të tawbe, në jetin 71, në potencon, në tregon, në njofton, qële që në ta që e meritojnë mëshirën Allah, qële që në to që Allah i mëshiron, pra besimtar të ishe një, të urnësh në të mirë, të ndalësh nga e keqja, të falsh në mozin, të respektojsh dhe të ndëgjësh Allah dhe pejgamberin Allah, ulaike se jarhamuhum Allah. Këto janë të vetmi që meritojnë mëshirën Allah. Inna Allah azizun hakim, dhe Allah është i fuqishëm. Allah azza wa jalla ngrit katë që donë dhe në poshtat që donë, dhe këta Allah azza wa jalla e bën me hikmetin ati. Pasaj vazhdojnë ajeti dhe thotë Allah: wa'ada Allah, premtimi Allah, Allah ka premtu el mu'minina wal mu'minat gjennetin të gjrimin të htiha el enhar khalidin e fiha o mesakin e tajjibah fi gjenneti adn. Allah ka premtu për besimtar dhe besimtarët gjennet të përherëshem s'ka dalje nga jo dhe pallata të mira në ta. Pase Allah azza wa jalla thot: wa ridwanun min Allahi akbar, dhe pajtimi Allahut, kënaqësia Allahut është më e madhe. Na transmeton Ebu Said al-Khudrio që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: pasi të pëshojnë besimtar në xhennetin Allahut, Allahu azza wa jall jo drejtohet banorëve të xhennetit dhe thot: o robë të mi, o ju xhenetli, a jeni të kënaqur? Thonë si mos jemi të knaqër, korse në ke ndëru dhe në ke dhonë, që se ki dhonë asni robit tanë, përvec se neve. Allahu azza wa jalla i thot: a ju jep diçka që është me kanëshme dhe me mirë, se sa ajo që e keni përjetu në gjennetin tim? Banor të gjennetit i thojnë: o zoti mam, a ka diçka më të mirë, se sa ajo që në ke dhonë?
Allahu Azza wa Jal atë në shpalos knajtësin e ti ndaj robëve të ti dhe ju thot o hilla alejkum ridhwani fela eskatu alejk ba'dehu ebeda, ja kam bo knajtësin time të përhershme, asnjëherë nuk i dhënona me juve. Pra dhe dhe të ndërshëm, kjo knajtësia me modhe që Allahu nuk ja ka premtu askoj për posë atyre të cilat janë pasues të besimit, për posë ata të cilat e mësuan, e praktikuan, vepruan, u knaqen, e ma ishin mirë njës ndaj kësaj dhuntije të modhe të Allahut Azza wa Jalla.